Ymer Pampuri. Me rastin e 70 vjetorit të lindjes së Ymer Pampurit, kampionit të vetëm botëror dhe olimpik shqiptar në peshngritje. Federata Shqiptare e këtij sporti ka organizuar një ceremoni gjatë së cilës i ka dhuruar ish peshngritësit një kupë të veçantë, të cilën ja ka dorëzuar David Rigert, trajneri i madh rus, i cili ndodhet në vendin tonë për të kryer një kurs trajnimi me trajnerët shqiptar të sportit të shtangës. Me të drejtë, Pampuri quhet krenaria e sportit shqiptar, pasi është i vetmi sportist shqiptar që ka arritur suksesin më të madh në arenën ndërkombëtare, duke marrë medaljen e artë në një olimpiadë dhe botëror, sepse në atë kohë të dy këto aktivitete zhvilloheshin në të njëjtën kohë. Ka qenë viti 1972, kur Ymer Pampuri në stilin e forcës ka ngritur 127.5 kg, duke bërë që në pallatin e sportit të Mynihut të ngrihet flamuri shqiptar dhe të ekzekutohet himni kombëtar. Por me gjithë rezultatin e lartë dhe të jashtëzakonshëm për Shqipërinë, vlerësimi për të ka qenë minimal. I ndodhur mes miqtë të sportit, tepër i mallëngjyer, Ymer Pampuri shprehet. Duket vetë i ri sepse nuk kena rrugë. Në këtë ceremoni merrnin pjesë zëvendës ministria e arsimit dhe sportit Nora Malaj, presidenti i Komitetit Olimpik Shqiptar Viron Bezhani, si dhe trajner e sportistë të peshngritjes.